Yes, momenti që të vazhdojmë udhëtimin ton drejt Hungarisë, të lidhemi edhe me miq të anë të cilët jetojnë aty prej vitesh e mund t'na flasin më së miri për të. Pikërisht që po. 5 vjeç. Kur prindrit u transferuan në Budapest. Okay. Ka Tirana e para punës, a rrota thoja. Ashtu. Dhe me arsimin e lartë, shkollën, jetën praktikisht çdo gjë të zhvilluar në Hungari, me një karrierë tashmë të suksesshme në kompaninë multinacionale Schneider Electric. Në fushën e menaxhimit të riskut në sektorin e burimeve energjetike. Po pra ta pyesim në Tiranën. Ashtu dhe nga ana tjetër, ajo është edhe e certifikuar për management coaching. Okay. Kështu që është edhe kjo një temë të cilën duhet më pyetur patjetër. Pavarësisht se ka vite që jetën e saj tashmë ka zhvilluar në Hungari, ajo vjen çdo vit në Shqipëri për të pasur kontakt me origjinën e saj, për të praktikuar gjuhën anëtare dhe për të qenë më afër njerëzve të vet. Dhe për pushime apo sa. Po pra, se sa të gjitha e ka Hungaria, po dotin pa dotin nuk e ka. Ma vjen keq. Ina Mangellari lidhet direkt nga Hungaria. Përshëndetje, mirëmëngjes Ina. Përshëndetje, mirëmëngjes. Faleminderit për ftesë. Mersi e gjitha jona. Ftohta ndaj nga Hungaria apo ngrohtë, si është moti? Tashi jo është ngrohtë sa ndaj nga ju, tashi fillon dimri këtu që është normalisht shumë i egër sesa në Shqipëri. Nuk kemi aq diell, por që tashi për tashi mirë është akoma. Ka filluar akoma, po pra se kemi dëgjuar që bëhet shumë ftohtë, është e vërtet? Shumë ftohtë në dimër, por është ndaj nga janari, ai ftohtë i egër. Kujt i thoni shumë ftohtë ju? I thoni minus sa? Unë edhe deri minus 15. Hajde gëzuar. Dilni nga shtëpia, dilni kur është. Merr. Kjo kohë kështu jo, se besoj. Nuk të rekomandoj të vish. Të humbën për pak Ina, edhe një herë lutem. Jo, thash nuk të rekomandoj të vish në atë kohë. Okej, super. Mirë në ver sepse dimri është vërtet më i ftohtë se sa në Shqipëri patjetër. Okay. Ina, ju jeni shpërngulur të gjithë si familje drejt Hungarisë. Po edhe u bën sa vite tani që jetoni aty? Tashi u bën 30 vjet. Kështu që jam rritur këtej. Dhe në 30 vite shqipen e flet goxha mirë, kështu që. Po pra. Me sa dhe gjuam nuk i ke humbur kontaktet ende me vendin tënd. Ja, nuk i kam humbur, po që gjuhën e flas mirë është vërtet, domethënë fal prindërve të mi që më kanë rritur me këtë frymën shqiptare dhe që normalisht kemi folur gjithmonë shqip në familje. Se në Shqipëri nuk kam bërë shkollë, kështu që shkollën e kam filluar këtu dhe i kam kryer studimet këtu. Po që dashuria për vendin gjithmonë më ka ngelur dhe unë vi shumë shpesh në Shqipëri, domethënë çdo vit. Bukur. Super fare. Ina, jam kurioze, si janë hungarezët? Si është një hungarez tipik? Të ftohtë kam gjuar. E pra, se duke qenë vendi ftohtë, direkt mendja ato shkon, se di, nuk e di, ma thuaj ti. Janë shumë ndryshe nga ne, ndryshojnë shumë nga ne. Ndryshojnë normalisht, kultura ndryshon, mund të themi që është më e ftohtë se sa ajo kultura mesdhetare, se sa shqiptarët. Megjithatë mos e mendon si për shembull vendet nordike. Janë dhe hungarezët janë goxha mikpritës, po që normalisht, them se shqiptarët e kanë këtë, do të thënë mikpritjen më të theksuar, dashurinë ndaj të huajve më të theksuar. Hungarezët janë më të qetë, mund të them, në kulturë. Do të thënë, për shembull, po të futesh ti te një restorant hungarez, niveli i zërit do jetë shumë i ulët sesa sesa në Shqipëri. Detyrimisht, po. Po, sesa mund të shikosh në Shqipëri, dhe besoj që hungarezët i binden edhe ligjeve më shumë. Kjo pra, i respektojnë rregullat më shumë. Me që jemi këtu te kjo gjë, dua të pyes edhe për situatën pandemike. I kanë respektuar rregullat, si është gjendja edhe momentalisht? Besoj që rregullat kanë qenë goxha të rrepta deri në një far kohë, domethënë deri këtë prill, mund të themi. Pastaj është rihapur ekonomia, janë rihapur qendra tregtare, dyqanet, restorantet. Detyrimisht ishte edhe nevojshme sepse po çmendeshim brenda të mbyllur, po tash është, mund të themi, situata. Po të dalësh jashtë nuk është se e vë shumë re, nuk që është
akoma pandemia, nuk duhet të vëmë maska për shembull, vendet janë të hapura, por që shifrat po rriten tash prapë, kështu që pritet që mund të jetë një val tjetër gjatë dimrit. Vjet i kishin të gjitha të mbyllura dhe kishin dhe kufizime që deri në orën për shembull 7 ose 8 duhet të arrijë në shtëpi dhe të mos diljes për kufizimin e Për çfarë mërziton më shumë hungarezët që mbyllën? Për restorantet, për kafenet, për muzet apo për teatrin? Besoj gjitha, sepse hungarezët vërtet e duan shumë dhe teatrin. Po që kjo mbyllja e restoranteve besoj që ishte me dushmja. Thjesht kur dilje e rrugve dhe nuk shikoje njerëz ose ishte dhe më të njështë e bosha, jo pamja e rrugëve të bukra të Budapestit, ishte në qik e frikshme. Si do e përshkruaje ti Budapestin, Ina? Edhe nga këndvështrimi dikut që jeton për dit, pra, si është ritmi jetesës ati vëndi, por nga në tjetër pasaj dhe si ta shiosht, e qfar ngjyrash, e qfar atmosfere të jep Budapestit? Pa. Tashi, Budapesti është shumë i bukur, nuk e din që se keni qenë arkitektura, për shumë është fantastike, normal ka shumë influence edhe nga periudhe Austro-Hungarisë. Vërtet, një njeri që dashuron arkitekturën ka shumë gjëra për të parë në Budapest, sidomos. Jeta, besojnë qik më e qetë, po se sa, për shumë në Tiranë, ka më pak, le temi, gjallërinë atë sens, po është dhe më organizuar. Ka shumë variacione, dhe më thëmë për të argëtuar, si që thash teatri, për shumë kinemaja, kultura, hungarizët e kanë shumë të theksuar në atë sens, dhe vërtet është, tashi është bërë një qytet metropol, ku jetojnë shumë të huaj, shumë kultura bashk, dhe niveli jetesës mund të bëhet shumë i mirë, nëse, më thënë, normal duhet dhe një rrogë e mirë, po që niveli jetesës mund të bëhet shumë i mirë në Budapest, edhe në krahasim me vendet perëndimore, besoj, kështu që Po jam kurios të the që jetojnë shumë kultura. Ka një komunitet shqiptar në Hungari përgjithsisht ose në Budapest që a bëjnë, a njihni? Ka. Me gjithë mund të them që këtë 10 vjeçarin e fundit janë rritur shifra, dhe më të ne komunitetit shqiptar. Sidomos sepse kanë ardhur shumë veta nga, sidomos të nga Kosova, që meren me furat e bukës, bukëpjekës, mund themi, ka shumë, do më thënë... Se hanë bukën dhe ata si ne, ha? Hanë shumë bukë? Po, buka shqiptare ka marrë famë. Ja ordro, ha? Jo, po, thuj, Në fakt, më përpara kemi qenë më të famë shumë për mjelin, por shofë që tashmë, jemi të famë shumë për bukë. Sa mirë, shumë mirë, aha. Dhe kjo mund tjetë 90% do me të ne komunitetit, thua që janë rreth 3.000 shqiptarë tashmë. Por nuk është se jeni të bëheni bashk, apo vetëm kur njiheni në për vëndet të tjera të ditës? Bëhemi bashk, unë mund të temë që ambasada shqiptare për shumë ka bën punë shumë të mirë për të mbajtur atë komunitetin, në për festa, në takime. Me gjitha të, do me thënë, mundohemi, po jeta ka atë rritmin e vetë, po që ka dhe shqiptar këtu në Budapest, që të në viteve 90, si që jam shpërngullur dhe unë, ka disa familje shqiptari që jetojnë këtu dhe ne imbajmë lidhjet dhe takohemi disa herë në vit. Super. Ina, do të pyesim se zbion edhe për destinacionet që ti do i sugjeroje njerëzve të vizitojnë, jo vetëm për vetëm Budapestin, po për të gjithë Hungarinë. Nëse njeriu vendos që të bëjë një itinerar të tij për të vizituar dhe për të kuptuar dhe për ta marrë shijen e Hungarisë tamam siç duhet, cilat vende do i sugjeroje ti që të mos i lindhe pa i parë? Po, siç e di, domethënë Budapesti është normal destinacioni i parë, por disa zona që nuk njihen aq shumë janë këto regionet ose rajonet kantinat e verës në Hungari, se unë them se verat hungareze janë goxha të nënvlerësuara në krahasim me verat italiane ose franceze, megjithëse kanë cilësi shumë të mirë, shije shumë të mirë dhe janë disa zona ku ti mund gjesh, domethënë, breshtat e rrushit,
mund të shijosh verat, mund të rrish disa ditë duke shijuar paisazhin, kulinarin, verat dhe vërtet unë do sugjeroja për shumë për një pushim 2-3 ditë të vizitosh një nga këto rajone që dhe më thënë, Ungaria ka rrit 22 rajone okay. të verave. Me gjitha të, njëra që shumë e shquar është Tokaj, ku bëhet vera e famshme Tokaj. Okay. Ajo është në fakt një verë e bardhë dhe ëmbël, por dhe për verat e kuqe mund të shkojmë qik më në jug, që është zona e Vilanj, quhet, që prodohen vera të kuqe shumë të mirë, me cilësi shumë të mirë, dhe është vërtet shumë romantike. Disa e krahasojnë edhe me Toskanën, këtë pjesën e Vilanjit, normalisht është më e vogël, po që vërtet ka ecur shumë. Ja dhe një gjë që s'na e kishte marrë mendja, që Hungaria shquhet edhe për verë. Po. Po. Edhe eksportojnë verat, po nuk janë aq të njohura sa verat italiane e franceze. Arkitekturë dhe vera, fantastike. Një kombinim perfekt. Kombinim shumë i mirë. Po. Ina, ishte shumë kënaqësi të kishim sot në bordin e Boeing 104.6. Do të urojmë shumë suksese dhe të falë të gjithë shqiptarëve, edhe atij që shet bukur. Faleminderit. Gjithë të mirat. Shkëputemi nga Ina për të shkuar në pagës muzike, do të rikthehemi pas pak. Sot destinacion sekundra dhe e morët vesh kemi Hungarin për të marrë vesh kulturën, lokacionet kryesore, kuzhinën dhe gjithçka që duhet të dini për Hungarin. Me këngën Wild Life nga One Republic. Wild. Wild Life. One Republic. Okay.